أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريم تتكلم وتم الله عز وجل صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام يمنا سيكرنا لجل عطبا نبورسي بروفتيك بورتو الله عز وجل كان دروا مكة إسلام مكة فيد بوكر ذات برسوسور që çdo gjë ka vendosur dhe ka porsos ai i cili është i porsosur dhe i patmetur Zoti xhallahu ala. Allahu azza wa jall secilit dhe gjithkujt ja ka caktuar vendin dhe pozitën që e meriton dhe mundet me bart pozitën në fjalë. Allahu ka ndaluar padrejtsinë, zullumin, ka urdhëruar për drejtësi. Na ka mësuar se duhet të respektohet mendimi, do thot, i tjetrit. Normalisht kur është gabim duhet të bashkëbisedohet me urtësi, me edukatë dhe të sqarohet gabimi nëse mendimi i tij është gabim. Në të kaluarën ka qenë një traditë keqe të ignoranca, po edhe në kohën e sodit, do thotë para pak viteve, ndoshta ende është prezente, është bërë një cilësi negative ku prindrit i martojnë vajzat e tyre me padëshirë, do thotë ja gjejnë burrin pa i pyetur ato. Vetëm nëse burri ka pozit, ka do thot pasuri, do thot e marton vajzën pa dijen edhe pa lejen e vajzës. Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam kanë përcaktuar disa rregulla dhe kondita sipas të cilave do thot nuk i mohuat e drejta, do thot askujt, dhe sipas të cilave duhet të respektohen ndjenjat do thot e femrës në këtë rast, për shkak se anipse do thot është si krijesë e dobët në atë kuptimin e fjalës dhe e butë. Kjo dobësi dhe butësia saj nuk gjen me nashty neve që me i bo padrejtësi. Prindi duhet të krijoj me familjen, aleikum selam, me familjarët e tij, me vlat e tij, do thot, po edhe nana, edhe baba, do thot, të krijojnë, do thot, lidhje të forta dhe normalisht të marrin vendime dhe të komunikojnë me një tjetrin me dashamirësi, me edukat dhe vullnet të lartë. Edhe pse plot për vajzave të kaluën një martu, do thotë jo me dëshirë, por ai se po thot baba për shkak respektit babës, shumë prej tyre Allahu azhuli ka thonë paraqet për shkak këtij respekti. Mirpo, jo çdo martesë e tillë ka qenë suksesshme. Shpesh ka përfunduar me mjerime, do thot me gjëra të hidhura, Allahu na ndoshta edhe me ndarje. Hadithi që transmeton Buhariu dhe Muslimi nga sahabiu i nderuar Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sa ka thonë la tunkihul ayyamu ayyimu hatta tustamer, nuk martohet vajza e cila ka qenë e martuar më herët, do thot vejushka, derisa do thot ajo të urdhëroj apo të jap sinjal apo të thot që unë po duam të martu. Wala tunkihul bikru hatta tustadhan, nuk martohet as vajza beqaresh derisa të timiret leje. I tha ja Rasulullah, fa kayfa idhnuha, çysh me kuptu lejen e saj, çka nuk kupton ndërsa ajo të jep leje, tha pejgamberi, ente skute, pra që të hesht, dhe thot, ajo edhe mos ta mohoj kërkesën e tij. Në këtë hadith, alayhi salatu wassalam na ka mësuar se gruaja nuk martohet në asnjë aspekt, dhe thot, pa lejen e saj. Këtu bën përjashtim vetëm vajza e cila do thot është e vogël. Normalisht nuk obligohet dhe urdhërohet femra të martohet me dikën që nuk e don. Qofta e femër, do thot beqaresh, qofta e femër vejushk dhe do thot ka qenë e martuar dhe u do. Për këtë arsye, Islami e ka dhënë vendin e vet secilit prej njerëzve, këtë rast edhe femrës. Femra ka qenë pikë vëmendje dhe pikë qendres për shkak se në përqendër se të kaluam ligj është bërë shumë zhullum. Kryesore në Islam, kategoritë e femrës në atë kuptimin e fjalës për të martuar janë tre lloje. Lloji i parë është el mar'atu allati laysa laha idhn wa hiya saghira, gruaja që apo vajza që nuk duhet me i marr leje për të martuar apo nuk duhet me vesh shumë, se as din shumë menduar, është vajza do thotë e re, do thotë në vezhli, nga sa ajo nuk e kupton do thotë drejt se çka duhet, çka është e mirë për të. Në këtë rast kanë thonë ulemoja që e merr porsi për babai apo nëse nuk është babai, vllai apo mixha, nga se ata e njerëz besnik të saj, dhe thot të zgjedhin diken për burë për te që është i mirë për te për fejnë e saj. Edhe normalisht e martojnë, dhe thot femrën e tjilë, që shka ndodh me
عائشة رضي الله عنها تشابو بكري اكا مرتو ما بيغا ما يسلم ادب سا ايا كاشينا دوثت نم موش تالي دوثتو چه كاشينا نم ويچارا بور دوثت نجي اتي نم دوثت چه دوثت اتنام بپرونغا سا تا عربت كوها كليما اش مندروشة دوثت ليرش مون تثمي چه فيمنا تلي كا نم ويضا ديات اسو بو ستنا مي باس بس ما ويت اس اپو ده ماشون اني سيو مندو اف سلاموفوبو تك توك ما اي كش بو دور كتر هست. Kjo është rasti i parë. Rasti i dytë është, apo lloji i dytë është femra e cila është meçaresh, thotë dhe ka hyrë mbylek, është e vetëdijshme, edhe normalisht ka qenë martuar me kurrë. Këtë femër nuk guxon babi, babai me martuar me zor, apo me ja obligu me marr filan burrin, nëse ajo nuk e don. Pastaj femra e tillë duhet me dhon, do thotë leje, marr babën në shtëpi, më thonë që më kanë ardhmësit për filanin, për ty, çka po thu vajza jeme. Nëse ajo jep leje, do thot, atëherë, do thot, martohet. Nëse nuk jep leje, do thot, ose jepot ku me mendu, ose do thot, nuk martohet me zor. Dhe normalisht, pejgamberi selam tha, entes kute. Leja saj është me hesht, do thot, leja saj është, do thot, me, mës me fol, në të kuptim vërë se kur s'do, thot se du. A kur hesht, do thot, atëherë, heshtja e saj nuk kupton që do thotë por do më martu, nga se do thotë ajo është e re dhe i vjen marrë normalisht këtë tema, ka qef me i dëgju, por i vjen marrë pastaj me fol. Dhe normalisht heshtja e saj, kanë thonë ulemaja, është argument se ajo është e kënaqshme me këtë propozim të babës por më martu me filan djalin, por të syje nëse kishtë tonën s'po du, e kishtë prej me fjallë. Dhe normalisht heshtja e saj, aludon që ajo po donë. Ndësa fa pejgamberi selam idhnuha sumatuha, do thot leja e saj për martesë është, do thot heshtja e saj. Për atë arsye kjo është vajza do thot e cila ka hyrë moshë madhore, por është veçanërisht. E treta, lloji i tretë është vajza e cila do thot ka qenë martuar edhe u ndapi burrit saj me çdo lloj ndarje, çfarë lloj ndarje, kof ndarja e tillë, me rëndësi ka qenë martuar është me jushk. Përpara atë ka qenë traditë o xhallarët i kanë uzuar njerëzit që me i çu këtyre rasteve, do thot zekatin, me i ndihmu shkurt në shqip që me u përgatit për martesën e dytë. Dhe normalisht kjo vajzë do thot merret leje prej saj dhe ajo pastaj zgjedh këndon për bashort të saj. Për shembull thot marton për këtë burr apo marton për burrin në fjalë, dhe normalisht kjo nuk martohet do thot me zor, nga se këtë ka ndalu Allahu azza xal dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. E kemi edhe rastin e asaj gruaje do thot e cila do thot e ka thirr pejgamberin dhe i ka treguar që ju martu me filanin, por babai më ka martu me zor. Dhe nuk jam shumë i lumtur. Atëri tha pejgamberin, nëse do, unë po i marr leje babës dhe po e pushoj. Allahu akbar. Pastaj më thotë që ti e don. Mirë, po ai tha jo, ja surullah, do thot do të mbetem te kiburr që unë jam këtu. Do të aprishit shefin babës, por dashta marr agu dhe më të kallzu kët rast që mos më ro viktim pastaj gratë edhe femrat e tjera që mos me i martu dukosh me padrejtësi dhe me zor. Do të vetëm dashta me cekësi çështje që tjerat mos bin viktime, se unë po bëj kabull dhe po bëj sabër me caktimin e Allahut azza wajalla dhe me atë çka ka zgjedh baba jam, do thot për mua. Për ta syer kjo fe do thot është fe e cila është e porsosur dhe normalisht ndalon padrejtsinë edhe dhunën, sidomos ndalon me martuar vladin për interesat të kësaj bota, apo vetëm se po i kujtët babës për pushtet, për punë apo për biznes, nga se shumica e këtyre martesave përfundoi me fatalitet ose ndarje ose me zullume të ndryshme nga ana e burrit, Allahu na rujt. Për ta syje Allahu na ka ndëruar me këtë islam, duhet të krenohemi me të, edhe të japim hakun dhe veten gjithkujt se çysh dhe ku emeriton. Edhe më së miri, elhamdulillahi rabbil alamin.